Santina se ishe kthy edhe një herë në Big, me po të njëjtit banorë, a do kishe bë diçka më ndryshe? Po, nuk isha kon qaqe sinqert edhe qaqe drejt për drejt sa jam kon. Se s'ka qenë kërkosh ma i drejt për drejt sone. Edhe qaj më ka penalizu shumë mu. Se e kom po që njerës nuk kanë qef, nuk i dojnë shumë njerës që folin drejt edhe që ta thonë në sy. Aty du të me folë mas shpinës. Po, ajo është pak edhe një lojnë, do shta. Ty po mendojnë që t'ka penalizu sinceritetje? Po, mu ka penalizu shumë. Me gjithë se drejt fundit, ke thonë që edhe me bucin ka qenë loj. Ta është ka qenë loj, apo ka qenë... Jo, jo, ka qenë loj, jo. E këmë thonë zdi soherë, nuk më do këtë arsishme me diskutu prapë ato se po, loj ka qenë. Përveç asoj pjesës që e këmë bo loj, këtë tjera që e këni posë antionën, njëm që ajo edhe njëtë përdeqme. Po që kjo më ka penalizu shumë edhe nëse kësha hi prapë, nuk kësha konë që ashtë të një. Mirë.